E meqense veprat tona dhe punët tona janë gjëra e vetme të cilat do t'i marrim me vete në botën tjetër, do t'i marrësh me vete në varr, atëherë t'i përmirësojmë këto punë, t'i rregullojmë punët tona, veprat tona. Profeti alayhi salatu wasalam thotë: shfrytëzoj 5 gjëra para 5 të tjerave. Dhe ka thënë: shfrytëzoj dhe në tënde përpara vdekjes. Kështu që jepi besën Allahut subhanahu wa taala, ruaje namazin tënd 5 kohë të namazit, sikurse duhet. Pendohu sa më shpejt tek Allahu subhanahu wa taala për gjunahet e tua, që ti i di shumë mirë. Përmirësoje zemrën tënde, rregulloje zemrën. Pra pasi e ke pastruar zemrën me tauhidin, me njësimin Allahu xhalla wa ala, pastroje zemrën prej sëmundjeve të saj, prej hasedit, zilis, çmirës, xhelozis, gibetit, thashethemit, prej gënjeshtrës. Shto sadakan. Sadakaja dhe zekati që janë argument i besimit, sepse hipokriti nuk i jep ato. Dhe po kështu përpiqu të kesh një punë të vazhdueshme, të fshehtë mes teje dhe Allahut të lartësuar. Punë të cilën nuk e din njerëzit e tjerë. Ti vazhdimisht e bën këtë punë, një punë të mirë, një vepër të mirë, edhe që njerëzia nuk e di atë. فلا لهو يثنيه عن سيره